Ky kek me portokall është një nga ato ëmbëlsirat që do të kthehet në të preferuarën tuaj sapo ta provoni. Lëkura dhe lëngu i portokallit të kombinuar në këtë recetë janë dy përbërës që bashkuar dhe me çokoladën e zezë i japin një shije të mrekullueshme. Për të qenë të sinqert, këtë recetë ka përgatitur djali im vetëm 10 vjeç. Unë vetëm kam asistuar dhe ndihmuar paksa. Në enën ku do të punojmë brumin, thyejmë 3 vezë. Përdorim si njësi matse një gotë ose një filxhan, unë kam përdorur një gotë kartoni dhe shtojmë një gotë sheqer. Rrahim mirë vezët me sheqerin derisa të formohet një përbërje kremoze dhe me ngjyrë të hapur. Të njëjtën gotë që përdorëm për sheqerin, tani e përdorim për miellin duke shtuar 2 gota me miell. Shtojmë edhe një pakë të vogël me pluhur pjekës. Shtrydhim një portokall dhe i shtojmë brumit lëngun e tij. Shtojmë gjithashtu edhe lëkurën e grirë të një portokalli. Vajin duhet ta kishim hedhur bashkë me lëngun e portokallit, por e harruam këtë hap. Prandaj e shtojmë tani duke përzier brumin shumë mirë. Dhe pjesa e preferuar e djalit tim, sigurisht çokolada. Nëse nuk ju ndodhen copat çokolade, merrni thjesht një çokoladë normale dhe priteni holl me thik. Këtu po bëjmë provën e shijes dhe me sa duket Noeli e dha aprovimin e tij. E hedhim brumin në një tavë të lyer me gjalp dhe me miell dhe e nivelojmë shumë mirë me spatull ose thjesht me një lugë kuzhine. E pjekim në 170 gradë Celsius për 25 deri në 30 minuta, por duke bërë gjithmonë provën me një kujnë druri për të parë nëse është pjekur në brendësi. Dhe kjo është pamja e kekut e sapo dal nga furra. E lëm që të ftohet plotësisht përpara se ta kthejmë përmbys. E spërkasim në sipërfaqe me sheqer pluhur në mënyrë të bollshme. Dhe zbukurojmë sipas dëshirës me feta portokalli të freskëta. Dhe ja pra, keku ynë është gati për të shijuar nga të rritur dhe fëmijë. Mund ta shihni nëpërmjet videos se sa i butë është. Për aromën pastaj, nuk kam ç't'ju them. Duhet ta provoni vetë që ta besoni.